Kjo që ju sa po bëtë, zonja Agjiu, është prapë përpjekje e re që t'i sulmoni e t'i atakoni institucionet e pavarurat të drejtsisë. Kjo nuk duhet të kishte vend një parlament dhe një ministre e drejtsisë që merë guximin të atakoj vendimet e institucioneve të drejtsisë, nuk ka vend në institucionet e Republikës Kosovës. Ju po folni për drejtsi, e në fakt, unë kisha një pyetje për zotin Kurti, a janë super kriminel shkelësit e kushtetutës e Republikës Kosovës?